Cila është historia që fshihet pas kësaj konge? Kjo kongë është ndoshta... Si lindi kjo kongë? Kjo kongë, faktikisht, e kom shkru në Zvicër. Okej. Okay. Jem qu prej gjumit në ora 2 natës, sa mi dhonë më nxellë jo, për 2 natës, dhe së më ka zonë më gjumit në kontën i djali tezës të Besniko, a je din, to që pe thëmë. Edhe jem qu e kom shkru komplet. Edhe pse i ka 8 minuta, s'di sa reshta i ka. E kom shkru komplet dhe kom ra me fjetë. E kur jem qu nesër, e disha që diçka po du me ka dhu, po se disha që kom shkru kong, kisha pas harru se kom ra me flejt minera, për nuk kom kujtë e që kom shkru një tekst 3. Edhe në atë kohë, faktikisht pas e më kësy, aty më ka rame, në kuptu, ja kom lezu së pari erë, ati djali tezës Besnikët, kom marrë këto baruti, Amiri, Amir Sopi, grupi TBA, aja ka bo bitin e kongës, që e falenderoj shumë, e kom një vla për qefi ato, e kom inqizu taj, e kom bo videoklipin me M Production, njoni për bashkëpunëtorëve të mi, ma djetër e ma të mirë, Mirtonin, edhe ka dal videoklipi, pasojat nuk ja kom menu. Ok. Apo ku thonë, nuk është që e komentë, nështë ta bëthëm, nuk është që isha tut, po nështë ta spaku, nështë ta isha menu, ka pak, ka pak, nështë ta si për skej. Apo ku thonë, po si do që tjetë, dul ka zotish problem si pas njetit, njetë tje më kuhën mirë, po thonë, edhe në qatë ditë kërë e kom postu kongën, unë nuk e mërujt me dalë, pi kërkuj. Edhe të shqiptar njëshe, edhe të shqiptar dyshe, kom do kofë që e kom kritiku në kongë, së thonë që e kom shase, e kom kritiku. Kritiko kona jo, se musëm kam bu personalisht kur gjokë ta që i kom përmen. Po i kam bu përmendimin tem, pra po thëmë, venit keqë. Shumë raste. Si do që tjetë, kur shpindëm pe kërkuj se kom rujtë, asë nuk e rujtë sot. Pas në ditë kur ka dalë kanga, asë nesët, gjithmonë kom dalë, kom pi kafe, shlirë, si kur shkom dalë gjithmonë. Ndërko, pasoj e këti klipi je hetuar me vite? Po. Kanë thirë në polici? Po në polici më kanë thirë, për herë të par njetë me shku në polici, këmë shku për kongën shqiptar njëshi. Me dhonë në fjara deklaratës, se për denime në ashtat kjerë dhe në... Qfar të pyten, qfar ju thejë, se tash është bërë ca ko mund të flasësht? Jojo, së është të lashe për atë punë, po si dhe që tjetë mas pari, këmë dëshnit madhe për policinë tonë. Ata e di që kanë qenë të obligumë me kry detyrën e vetë. Kur do që i vjen ftesa për këndë, kovë nësë është edhe vlaj tyne, a i ka me thirë. Po. Që që, po thëmë, spari një respekt maksimal për ta, se po thëmë, që jo prej atërë, po dhe ta është e kur do qovë gjithmoni duhe dhe i qmoj me zemrë. Lumë na që i kena qëta që jenë sot. Më kanë marë në pyytje, po fakte dhe ata unë ndishin keqë. Se këm pas ras njonin prej, jo aty në hetuzve, po një pëllet, e këm pyytje, këm thonë, a e ki ndi kangën? Tha po, thash atë ka pëlqy, thash atë ka pëlqy, asë ka pëlqy, tha po, thash në regullë. Thash për një me po, se nëse i kishë qenë nëzit jo rejtjes, si kur që që ka në cilësu në për akta kuza, faktikisht, unë isha tut me dalë për shpiz. Së pak rëndësi ka unë këshin shumë burga, në policia, në prokurori, ma kje që jo që i kësha rëzliku jetën teme, nëse kësha nëzit jo rejtjes. Ky ka qenë vesh një realitet. Së pari, komplet klasës politike një disk shtu, një kritik. Po, po repi o që kjo? A shka përresin për meje? Së dyti, disa emra i kjetë përfshirë aty. Po, a thash më herët... Berat Buzhala, Alma Lama, Atifete Jahjaga, Ilir Deda, kush është tjetër të shqiptar njëshi? Së përdua se emra të mja për me një vetë, ndofshin me se së përdua se emra të mja thonë. Kanë reaguar të gjithë këta? Ka një ardovë që kam posë, qef, më valet në pimizës që kam posë ma zveshët. Dë gjithë kanë reagu? Me një onës të tjetër po. Dë më thënë, dë gjithë kanë qënë një loj selami kështu. Muj me thonë që i nëve i përqenë. Cilë ka qenë maja është për prej tyre? Atë ka kërsnu ndë njëri? Ja, me që marë. Po dhe me kërsnu. Ndërkot dikush të ka paditur në gjukatë? Po, pa, unë i tut në padis edhe gjukimit para zotit, jo para njerëzve. Sidomos, pe atyne që nuk kam ko kërfaj. I ke kërku falin do njërit që e ke bo pjesë kongës? Ja, kur. Ja. Zbën bakia e punë. Zbën bakia e? Vesh nëse do në zoti edhe u zote për në ndishka për mirë. Valoj vlakëm i thonë ose motër. Kje ku shke, pa dolem, së nësë ja kombinati, për thëmë, me mu personale, kur kuj s'ka pas, kur gjone, kur si këm taku ose me pas diçka personalisht me ta që me thonë, haqë se këmë të nëzirë hakin kongë. Ja, e s'ka ndohë. Sigur me ty, për shembul, tashtë kom,
koleg, të kom shok, të kom vla, që ka do qofë që të kom, edhe po i dhënome edhe po të qaj, ja, shtu s'ka ndodhë me asnjonin. Kur, ftyrat asnjonin se kom pa, kur i kom përmen kanë. Po pastaj, këta kundë njërin rastisht kështu... Po,